Merë funda ratia e një tjetër anglezi me rolin e vëzhguesit në vrasjen e Ardian Nikulajt në Shëngjin. Top Channel mëson se skuadra nacionale ekstradimeve, pran NCA, FBI angleze, pas shumë ditë kërkimesh arrestuan Harry Simpson. Lokalizimi dhe arrestimi i tij u krye në qytetin e Londrës mbrëmjen e sajintes. Top Channel konfirmoi nga National Crime Agency se Simpson me precedent penal në të shkuarën do dalë para kësaj gjykate gjatë ditës së premte për të njohur me masën e sigurisë. Hetimet në Shqipëri zbuluan se Harry Simpson, ditën kur u ekzekutua Ardian Nikulaj, furnizonte me informacione vrasësin portugez Ruben Saraiva, po atë ditë u largua me urgjencë nga Shëngjini dhe mbërriti në Rinas me dy taksi. Sipas dosjes hetimore, rrugës ai ndëroi rrobat dhe tentoi ta kalonte kontrollin policor të kufirit në Rinas pa treguar pasaportën. Me arrestimin e Simpson kompletohet kapja e grupit të dyshuar si vënës në jetë të planit për ekzekutimin e biznesmenit të njohur në Shëngjin.